Pra, do të ketë pak edhe një farë integriteti në rekrutim. A do tjetë për antarët e KPK-së e KCK-së, a do tjetë një vetingi vetëm, pra vetëm një herë të ndodhë, dhe pasaj ata do të mund të vazhdojnë mandatin, sepse ka, pra, Komisioni Verendikut, ka frikë për vetingu në vazhdojshëm, pra, që duhet tjetë një proces që ndodhë ajo, vetëm një herë. Kjo është një herë, pasaj kur futët kjo, si të themë, vetingu i vazhdojshëm do ndodhë brenda, KPK-së dhe KCK-së pasi të bëhet ky i një hershme tani. Pastaj ato mekanizma futen brenda sistemit dhe ato fillojnë vetimin e gjyqtarëve prokurorëve të tjerë. Ato do të qëndrojnë për gjithmonë për të bërë pra veting të vazhdueshëm të prokurorëve dhe gjyqtarëve në sistemin e drejtësisë. Si shpjegohet rezistenca e KCK-së dhe KPK-së? Në fakt, gjithashtu Komisioni Verendikut thotë që ata ndjehen të përjashtuar që nuk kanë marrë pjesë në draftimin e konceptit final. KCK-ja dhe KPK-ja që e keni dërguar pra draft konceptin tek Komisioni Verendikut s'kanë marrë pjesë. Nuk janë lejuar që t'i shohin në fakt çfarë ju po propozoni konkretisht për të dërguar në Komisionin e Verendikut. Ai ju ka pasur tendencë për të përjashtuar? Besoni ju, shikoni, në koncept dokument kanë marrë pjesë edhe anëtarët e KCK-s, anëtarët e KCK-s, pra gjyqtarët që ka dërguar KCK-ja dhe gjyqtarët që prokurorët që ka dërguar KPK-ja. Ata kanë hartu pjesë të koncept dokumentit. Kanë hartu, kanë qenë pjesë marës. Qaj koncept dokument, pastaj ka shku në Komision të Venecias. Pro kanë qenë pjesë. Mirë po, kur është dërgu atje, në Komision të Venecias, dhe kur ka fillu, pro ndryshimi ose amendamentimi i kushtetutës, i propozimi për amendamentim kushtetutës, me mirë të them, atëherë ata ka jenë tërheqë. Atëherë ata janë tërheqë. Sepse ata nuk i donin ndryshimet kushtetuese. Nuk pra, i donin. Ata kanë insistuar të me ligjin aktual, ka hapësir për të vazhduar për të bërë një kontrol, për të bërë një kontrol, një veting, pra për të bërë këtë gjë dhe KPK gjyqtarëve të tjerë, pra brenda sistemit.